Klubi i shkrimtarve, OE në umë në Tetov, për mes Akademisë Solemne, nderoj dhe kujtoj shenjtërimin e Shën Terezës, Gonxhe Bojagjiu. Akademia përkushtu se mblodhi krijusit letrar nga Tetova dhe më gjerë këtu në Macedoninë Shqiptare. I pari klubit OE në umë në Tetov, profesor Eju Pajdini, tha. Këto ditët e fundit ju të gjithë keni për cilë e keni përjetuar këtë shenjtërim që vjen nga një popull i lasht, i stërlasht, i vujtur, po me dignitet të madh, me ndjenjë për lirin, me ndjenjë për humanizmin, për dignitetin njerëzor dhe kombëtar, kjo ishte Nën Tereza dhe para dy ditëve Vatikani i vë pik anomalive dhe albanofobisë balkanike të cilët me çdo kusht tentonin që të ndronin rrugëtimin e Nënës Terezë, dignitetin e saj, integritetin e saj dhe veçanërisht atë që është kombëtarin e saj. Po për fat të keq jetojmë në mesin e albanofobëve që edhe sot një ashtu quajtura akademi doli kryetari i saj me një shprehje anakronike që ende thot ka një përzirje, po e përzirje mund tjetë sa jeshtë nana e gjithë botës, po është nga gjaku shqiptar, edhe kur veta jo me rastin e marrë së çmimit Nobel e tha jam me gjakë shqiptari, ata përsëri insistojnë që të ndërojnë, po fjalet janë të vullosura botërisht sot. Ajo tha kam lindur në Shkup dhe në një shtet të vogël i quajtur Shqipni. Për jetën dhe veprën e Shën Terezës, Gonxhe Bojagjiu, foli Vebi Begjeti. Skënderbeu nuk do ishte aq i njohur në historinë botërore nëse veprimin e vet luftarak e diplomatik do e përqendronte në një rreth më të ngushtë. Aleksandër Mojsiu dhe Bekim Femiu nuk do shkëlqenin aq shumë kinematografinë botërore nëse shkaftësitë e tyre geniale prej artisti do të ngulfateshin brenda hapësirës shqiptare. Nobelisti Ferit Murati nuk do të njihej si emër i madh me famë botërore në shkencat e mjekësisë, nëse do jetonte, do shkollohej e do vepronte vetëm brenda një hapësire të kufizuar. Ismail Kadare nuk do ishte emër i një krijuesi të kësaj përmase, nëse vepra e tij do mbeti vetëm për lexuesit shqiptar. Inva Mula me zërin e saj magjepës me kohë u bë pronë e artit botëror. Rita Ora u bë këngëtare e famshme, mjedise me konkurencë niveleve botërore. Malinda Kelmendi dhe shumë sportistë të tjerë që prekën majtë e sportit botëror, me medaljet e tyre, tani më i takojnë edhe sportit botëror. Edhe vepra Nën Terezës që tërë jetën u kushtoi të varfërve, të sëmurve, të braktisurve dhe fëmijëve jetim, nëse këtë veprimtari njerëzore hinore do zhvillonte vetëm në Shkup, në qytetin e saj të lindjes dhe kryeqytetin i vilajetit të Kosovës ose në Letnicë të Kosovës, nuk do të ishte e kësaj përmase kaq universale. Shqiptarët i dhuruan njerëzimit shembulltyrën njerëzore Shën Tereza. Gonxhe Bojagjiu është fryt njerëzor i familjes shqiptare. Më gjithësisht për këtë ngjarje sonte në emisionin Maqedonia Shqiptare në televizionin Koha në orën 21:40.